Cu e shef atë gjën që shalon? Tirana është shumë tolerante se Prishtina, rrëth parë. Të them, duhet të them trotë që të gjë. Mos kokçarëse? Shumë e hapur, ka shi fenomeneve tjera. Do me thonë, Tirana shumë e hapur ndaj Prishtinës, se që është Prishtina ndaj Tiranës, të pak të në ky është perceptimi imi. E them dhe Qfar i qëndroj. Par, po. I them dhe i qëndroj besnik kësaj që them. Në prodhimtari kanë qenë shumë agresiv, pra ka pasur artistë që kanë qenë non-stop në lançim në gjëra dhe vetë edhe gjua e folur, vetë dialektik, slengu i rrugës Prishtinës është edhe më i dashur për muzikën, do me thënë nuk mund të bësh një rap çfarë bëre ti e mirë. E vërtet. Në me gjërat. Do me thënë, ndodhi edhe një gjë tjetër, Tirana ngriti frenat e dorës. Ka ndodhur edhe kjo. Do me thonë, i vetëmi artist i cili vazhdoj të push në skenën e hip-hopit shqiptar ishte Noizi, të tjerë. Edhe është akoma dhe më bëhet jashtëzakonisht mirë që është aty ku është, që e demonstroi edhe me një super koncert në Shesh. Super koncert. Kapelen, respektet për punën, sepse ka punuar non-stop. Ndërkohë gjithë pjesa tjetër e industrisë ngriti frenat e dorës. Ndaluan. Just stop. Dham disa sinjale ringjallje me Westside-t, që me materialin beso, pastaj me komshinë dhe e pam që tregu i domova. Tregu i do, dhe më vjen keq që artistët, krijuesët, sidomos, shpesh herë fshihen pas asaj që këtë do populli. Jo, populli do muzikë të mirë. Ti ofroja në radhë parë, se me 90% artistëve që kemi bisedime, jam me variantin, aja, ja, qati bosh, ky lloj mileti është, ky popull është, për mua ajo është një mburoj shumë.